Bruxelles. Ati është fush. Un album malor, në fakt. Tamam, por që gjithsesi, natyrisht kemi shumë për komentuar dhe Ervini ka qenë syri dhe veshja dy CNN pikërisht atje për t'na raportuar. Tani ndoshta mirëmëngjes vini pak më të qetë, pak më të relaksuar mbas një ditë natë natyrisht me shumë zhvillime. Na trego pak si mund ta përkufizoje pikërisht sidomos atë konferencë dalje që patën të tre liderët së bashku përballë gazetarëve. Ishte një dalje cila justifikoi apo kërkoi të tregonte pasojat apo sjellje negative që kishte shkaktuar vendimi i Këshillit Evropian për të mos nisur bisedimet për antarësim, bisedimet zyrtare me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Indignata e tre liderëve të Ballkanit, konkretisht të zotit Rama dhe të kryeministrit të Maqedonisë së Veriut, u dëshmua gjatë konferencës për shtyp, ku në vizuan se këto dy shtete kanë kryer detyrat e tyre prej shumë kohësh, po vijojnë të mos vjojnë proces integrues për shkak të vetës së Bulgarisë. Gjithsesi, ditën e djeshme nuk pati vetëm lajme të këqija sa i përket integrimit, pati lajme të mira por për Europën e largë dhe jo për Ballkanin Perëndimor, pasi u aprovua statusi i vendit kandidat për Ukrainën dhe Moldavinë, çka mund të themi që për lindjen e Europës procesi integrimit ishte disi pozitiv, ndërsa për Ballkanin Perëndimor vijon të jetë problematik. Problematik jo për shkak se këto vende shfaqin probleme në plotësimin e kushteve dhe kriteret të vendosur nga ana e Komisionit Evropian, por për shkak të problematikave politike për sa i përket zgjerimit të BE-s. Vetoja e famshme bullgare u kthye në kryefjalë edhe gjatë ditës së djeshme, gjatë samitit të djeshëm, dhe me sa duket dha efektet e saj negative duke i lënë në vendet e Ballkanit perëndimor në procesin integrues, pasi dhe Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut janë të lidhura bashkë tashmë në këtë proces integrues. Patjetër, megjithatë, pati disa zhvillime mbrëmjen e djeshme në parlamentin bullgar, komisioni i jashtëm atje miratoi heqjen e vetos, është bërë fjalë sikur mund mblidhej sot parlamenti bullgar për të votuar heqjen e vetos. Dim gjë nëse mund të ketë një zhvillim të orëve të fundit të ditës së sotme që mund ndoshta ta çel rrugën për Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë? Gjatë ditës së sotme është parashikuar sesioni i radhës i samitit të Bashkimit Evropian, ku pikat e para 30 ditës janë kryesisht ato me karakter ekonomik, por në final është ndihmarrja e liderëve të samitit. Nëse deri në pikën e fundit të agjendës do ketë qëndrime të Bullgarisë dhe Maqedonisë së Veriut, sigurisht që shpresat janë që të ketë një përgjigje pozitive si për Shqipërinë ashtu dhe për Maqedoninë e Veriut, por gjithçka mbetet në vendimarrjen e parlamentit bullgar. Sigurisht ditën e djeshme zhvillimin e komisionit të jashtëm të parlamentit të Bullgarisë, i cili votoi pro heqjes së vetës, ishte një zhvillim pozitiv, por ai zhvillim duhet materializuar në një vendim parlamenti dhe më pas ai vendim të përcillet për një uri edhe Këshillit Evropian. Ndaj deri pas ditën e sotme të shpresojnë që ketë lajme të mira nga Bullgaria, por gjithsesi nëse gjërat nuk ndryshojnë, nuk do ketë ndonjë të re për Ballkanin Perëndimor dhe shpresat do jenë sërish për samitin e dimrit, samitin e radhës të liderëve të Ballkanit, të liderëve të Bashkimit Evropian ndjes. Po pra, a ka patur reagime apo prononcime të liderëve evropian në lidhje me këtë, si thua, refuzim të paktën për momentin të Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut? Pra, ka patur ndonjë përballje të tyre me gazetarët ashtu siç bën liderët evropian? Ka pasur një dalje gjatë së djeshme të presidentit francez Emmanuel Macron, ku foli për çështjen e Ballkanit Perëndimor, ku nënvizoi se normalisht ato vende nuk duhet të bllokohen më pasi kanë plotësuar të gjitha kushtet. Ai u ndal veçanërisht në çështjen e Maqedonisë së Veriut, duke nënvizuar se ky vend ndryshoi dhe emrin, plotësoi të gjitha kriteret në mënyrë që të vijonte procesi integrues, por ky problem duke se tashmë ka përfshirë sërish këtë vend. Këto ishin daljet për sa i përket Ballkanit Perëndimor dhe pritet që kemi një konferencë tjetër për shtyp pas ditën e sotme pasi të përfundoi e gjithë samiti dytitor, ku të dalin edhe me konkluzione konkrete. Sa i përket njoftimit zyrtar të Këshillit të samitit, nënvizohet që samiti mbështet procesin e integrimit për Ballkanin Perëndimor sipas metodikës së re, duke mos dhënë më shumë detaje se çfarë ishte diskutuar apo çfarë qasje do të ketë në të ardhmen, nëse do të vijojë të e njëjta metodologji ku një vend nëse vendos veton bllokon gjithë të tjerët apo do të ketë një ndryshim qasje për në të ardhmen. Gjithsesi,
këto çështje pritet të bën të ditura edhe gjatë konferencës së sot me përshtyp. Në një të fundit vini, a ka patur reagime ndaj deklaratave të kryeministrit Rama, deklarata të forta që u bën në adresë të Bashkimit Evropian? Ka pasur reagime nga ana e gazetarëve të cilët kanë ndjekur konferencën përshtyp, flasin për gazetarët e huaj të cilët në mënyrë të vazhdueshme kanë ripostuar në Twitter fraza të kryeministrit Rama. Dersa nga ana e kreve të Unionit, duket se do ketë një qëndrim më të unifikuar gjatë konferencës e sotme, pasi ditën e djeshme ishte parashikuar që pas përfundimit të samitit me vendet e Ballkanit Perëndimor të kishin konferencë për shtyp të kreve të Unionit, të udhëheqësve, dhe kjo gjë nuk u bë shtyp për një moment të dytë, dhe me sa duket do ketë një qëndrim më të unifikuar se i përket edhe Ballkanit Perëndimor gjatë pas ditës së sotme. Kujtojmë që ditën e djeshme kryeministri holandez të mbizoi se ka 50-60% shanse që qasja e Bullgarisë dhe Maqedonisë së Veriut të ndryshojë dhe da që presojmë që ta shohim gotën gjysmën plot që gjërat mund të ndryshojnë dhe brenda ditës së sotme. Mirë, shohim natyrisht që do isha aty dhe do të na informosh. Faleminderit Ervin. Okej. Okay.